dita ime profesionale pas fermës do ndryshoje pozitivisht, shpresoj t'i pëlqej publikut. E di që nga brenda do kem ngacmime, por di se si të reagoj dhe di se si të flas me atë personin tjetër pa ofenduar dhe qartë. Në qoftë se dikush do më shtyje në limitin tim të nervave, në momentin që nuk merresh vesh me dialogun është kohë të vazhdosh. Lera të në atë idenë vetë. Jam e gatshme të përballohem me sfidat e fshatit dhe nuk kam as pak frikë të bëhem pis. Besoj që do argëtohem shumë dhe do jetë një eksperiencë shumë pozitive.